Ditën e shtunë, kur mjetet me turist dhe pushues nga qytetet të tjera të vendit hynin në territorin e plazhit të Durrësit, janë ndeshur me një fenomen që i ka habitur. Ndoshta kanë menduar se Durrësi sa i kishte ngritur edhe një nivel më lartë mikpritjen e tij tradicionale, por shpejt u kuptua se kjo nuk ishte e vërtetë. Dritat përgjatë rrugës kryesore të plazhit ishin tërësisht të ndezura deri në orët e mesditës. Madje, kush ka kaluar në atë rrugë ka konstatuar se pothuajse gjysma e llampave ndriçuese ishin të djegura dhe kishin dalë jashtë funksionit. Në fakt, kjo duhet të ka qenë arsyeja se ndezja e ndriçimit publik në këtë rrugë nuk ka patur as pak lidhje me një mikpritje ndryshe. Por, pa tjetër që ishte rezultati neglizhencës duke i harruar ato ndezur, apo duke mos riparuar defektin në çelësat automatik. Por kjo pamje mbart edhe një paradoks. Lënja ndezur e ndriçimit publik ndodh në një kohë kur shumë familjeve në Durrës u janë prerë dritat për mos pagesë të energjisë elektrike, dhe veprim ky që në shumë raste është shoqëruar edhe me arrestime për ndonjë lidhje të paligjshme. Por kur vjen puna për energjinë elektrike të harxhuar për ndriçimin e qytetit, energji kjo që paguhet nga taksa paguesi dursak, vërehet një neglizhencë habitshme. Dritat ndriçojnë edhe pasi ka dalë dielli, sikur duan të shtojnë një atraksion turistik më tepër, ndonëse edhe këtë qëllimi nuk e arrin, pasi gjysma e llampave janë djegur.